Mbi 40 piktura, grafika dhe fotografi të cilat i takojnë artit real, surreal, impresiv dhe ekspresiv, disa prej të cilave me motive për Ramush Haradinaj u prezentuan në ekspozitën kushtuar atij. Ekspozita e cila është pjesë e fushatës me Ramushin, donë se është organizuar në një periudhë të shkurtër kohore. Ka pasur mbështetjen e artistëve të shumt, tha organizatori Jahja Luka. Sensibilizimi i opinionit për ta kthyer Ramushin në Kosovë është i mirë pritur për gjithë njerëzit që sot jenë në Kosovë. Ne këtë ekspozitë kemi mendu në këtë fushatë dhe kjo është një arritje e mirë për arsye se shumica e piktorëve të Kosovës, dhe më thonë, sot jenë prezent rrëth 40 piktorë, të cilët për një afat 4-5 ditorë jenë paracit, vullnetarisht për ta përkrahur Ramushin. Kuratori kësaj ekspozite, profesori Ilir Muharremi, tha se arti është një mënyrë mirë e solidarizimit me realitetin politik. Mendoj që artistet kanë vepruar me të drejtë, më kujtu një thënje e një politikanit të madh i cili thotë arti plus politika barazi me fuqi. Edhe është e vërtet se arti nëse shkon paralel me politike, besoj nëse hin politik me qëllime pozitive, reflekton në superfuqinë. Në këtë ekspozitë është duke u prezentuar edhe piktori, Esat Valla, i cili pohon se ka zgjedhur që të prezentohet me një peisazh të qetë për një arsye madhore. Ky peisazh im është një pamje e peisazhit, por ku të ka një faqetësie, pra në këtë faqetësie për ndodhë gjërat që të apishin qëtësinë. Pikrish kjo, kur ndodhë njëri që o verifiku me kushtetutën gjyqin e Hagës edhe përse i ndodhën kësi akrobacione të Serbisë. Arti është mënyra më e mirë për t'ju kundërvën padrejtësive të tila, por edhe për t'ja treguar botës nivelin kulturor të vendit tonë, thonë disa artistë të tjerë. Ekspozita organizuar në mbështetje të liderit të AK-s do të qëndroje hapur 3 ditë.